sanksionet ekonomike të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës kanë dëmtuar vendin rreth 300 milion euro, derisa kjo shifër mund të rritet. Kështu vlerësojnë disa njohës të ekonomisë, të cilët i bëjnë thirrje BE-s të heqin ato. Të njëjtë vlerësojnë se nga këto masa, Kosova është duke humbur investitore të huaj, pasi hezitojnë të investojnë në vend që i ka sankcionuar nga BE-ja, ndërsa thonë se është esenciale që të gjendet një zgjidhje para se BE të futet në ciklin e vet zgjedhor, pasi do të rrezikonte që këto masa të zgjasin në muaj të tërë. Megjithatë, kritikojnë edhe reformat e dobta nga ana e qeverisë në ekonominë e vendit. Kryetari i Odës Ekonomike, Lulzim Rafuna, thotë se nga sanksionet e BE-s janë rreth 300 milion euro projekte të bllokuara. Kërkesa jonë është edhe për institucionet e Bashkimit Evropian që të largohen sa më shumë këto masa, ndërsa kërkesa tjetër shkon për institucionet e vendit tonë që të plotësojnë kushtet në mënyrë që sa më shpejt këto masa të padrejta të na hiqen neve. Dhe Kosova, si çdo vend tjetër, ta gëzoj të drejtën që të marrë pjesë në gjitha forumet, në gjitha fondet, në gjitha iniciativat, pa qenë e detyrum që mos marrë pjesë i rezultati i këtyre masave. Masat, pa dyshim që dëmtojnë në ekonominë e Kosovës, në dy drejtime, në drejtimin e parë material, për arsye se deri më sot kemi parafërsisht rreth 300 milion projekte të cilat janë bllokuar, po konkretisht 292 milion projekte të cilat janë të bllokuara, mirë po kjo shumë e këtyre projekteve do të shkon duke u rritë në mujtë në vazhdim, për arsye se kanë qenë projekte që kanë qenë të parapara të implementohen dhe nuk do të mund të implementohen pra si rezultati masave ndëshkuese. Për më shumë, këto projekte kanë qenë të dedikume në shpenzime ose në investime kapitale, që kishin me ndiku drejt për drejt në rritje ekonomike dhe në një ngritje të mirëqenies sociale për shtetarët e Republikës së Kosovës. Si këto masa janë duke dëmtuar ekonominë e vendit, e thotë edhe drejtori ekzekutiv i institucionit Rivens Alban Hashani. Masat e Bashkimit Evropian kundër Kosovës, u vlerësoj se janë të padrejta, duke pas parasysh gjithë konstelacion në rrethana që në kriju, me gjithat Bashkimi Evropian i ka arsyet e veta për vendosjen e tyne, dhe në anën tjetër të njëjtat masa kryojnë disa telashe në Kosovë, para së gjithash ato kryojnë telashe sepse dërgojnë sinjale jetë mira, jo vetëm të institucionet e Bashkimi Evropian, po gjithashtu edhe të kë investitorit, sepse kem parasysh se një vend i cili përballet me masa tila, dërgojnë sinjale jetë mira për investitorit. Fjala për e këtyre projekteve është për ose pjesëmarrjen e Kosovës në programet Kornizë Bashkimit Evropian, e kufizon qasjen në disa lloj financime, qofshin ato që janë të ndërlidhura me fondet e parandarësimit, po edhe me fondet të tjera që lidhen me programin e investimeve për bashkimin të Ballkanit Perëndimor, e në cilën do të mund të keshin qasje jo vetëm sektori publik, po edhe sektori privat. Hashani vlerëson se është esenciale që të gjendet një zgjidhje para se BE të futet në ciklin e vet zgjedhor, pasi sipas tij do të rrezikonte që kjo mas mund të zgjat me muaj të tërë. Kërkesat e Bashkimit Evropian deklarativisht janë të qarta, sipas qeverisë Kosovës ato janë përmbush, megjithatë ende nuk janë zhbllokuar masat. Është esenciale që të gjendet një zgjidhje para se Bashkimi Evropian të futet në ciklin e vet zgjedhor, sepse do të rrezikonte që këto masat vazhdoheshin derisa të përmbyllet cikli zgjedhor në Bashkimin Evropian, e që do të mund të zgjaste edhe me muaj të tonë. Sipas vlerësimeve të qeverisë, masat do duhet të largoheshin për shkak se ato kanë qenë ndërlidhura me deeskalimin në veri dhe sipas qeverisë to kushteve që ja përmbyll. Megjithatë vlerësimi i Bashkimit Evropian është që këto ende nuk janë përmbyllë dhe siç duket ka një ndërlidhje të këtyre masave edhe me rrjedhën e proceset të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Anën tjetër, njohës tjetër i ekonomisë, Loren Aliu, vlerëson se ekonomia e vendit ka ngecur për shkak të reformave jo të mira nga qeveria dhe jo për shkak të masave nga ana e BE-s. Zhvillimi nuk besoj që varet prej këtyre sanksioneve, zhvillimi më shumë varet prej reformave që ndërmiren mrena qeverisë së Kosovës, reforma që qeveria e Kosovës i vendos për ekonominë tonë. Aty po shohim ngjecje, në atë aspektun e po shohim ngjecje. Ndërsa sa i përket sanksioneve, nuk besoj që janë kriteri bazë që determinon zhvillimin apo një kriter shumë i parandësishëm komplet zhvillimin tonë.